U këthyen për publicitetit, nuk ju vënova në 30 sekunde, aq sa premtova me mor mancakun. Në u vënove, more? Për shëndetje, po, vënove. Për shëndetje, mi mërëma, mirë se e, dhe gjerë televizion. More, a më duke është hera parë? Hera parë. Po, në borë shok, ne, mish. Mish dhe hera parë që më vjenë shkërë në aku. Po, ma se ke thyrë njërës më të rëndësishëm, të asë më erdi rrëra. Po, jeshtë jemi. Jore ka mundi që s'vjen vjet, alla. Pa përso, se kemi nga studia Surrelit atje, me Sarzan Ypin, që kemi në Surrel. Po kemi një zgarë, du dheke zgarë ka mardhëm. Dheke zgarë ka mardhëm. Ja, kam birë, kam birë. Po t'im kisharë, po t'im kisharë, po t'im kisharë, po t'im kisharë. Kishim një muta, kishim dha një ndim, një... Po mirë, kishim trafik, shumë që përnove? Tinar. Êshtë hap një rrugë e re, aty ke mine peze. Edhe... Po, atje shkojnë e vinta shko. Nikur ka qenë me një kalim? Jo, e kam bërë me një kalim, po prapë është një të mërë. Po punohet, pa ndaje. Duronje, duronje. Jo, kam bërë rruga që shkojnë për lartë, do të dhëmë rruga e gjithësuse që edhe shkojnë dhe vje. Është bërë me një kalim edhe gjithë që avin poshtë vinë nga mine pesë, është një të mërë. Po korë si e bicikletave, apo? Po. Cila është bërë me një kalim? Ja, s'ka mundësi. Ja, se po punojme, po punojme. Nuk ga e Durësit është bërë me një kalim dretër? Me një kalim. Me një. Edhe pjeza, ato që i duhet vishin poshtë, zbresin nga mine pjeza, do, ke një rrugitë, a ka një ngushtë, ke prasur që atë, është nërë. Shumë e ngushtë, po të me... Mjes drekdarë, ke si... Atëherë, unë i sugjeroj kryetarit bashkisë, që të bëj pun tjetër, edhe tek mine pjeza, se nga duhet shumë ta biciklistat. Ashtu e. Dhe bëjt një kursi bicikletash, që makinin më nej në të kalojmë në për atë të sëm, të sëm, si e ka mëre? E ka kursi. Sëmëtëja, sëmëtëja. Bravo, na sëmëtëja, në të sëmëtësë. Po po punoj me e sveta. Ja baj edhe mine 5, dy kursi bicikletash, dy kratë. I meriton mine 5-a. Po po punoj me e sveta, po punoj me e sveta. Mine 5-et. Me siguri rruga të lodhi shumë, a? Të mërshme jam lodhë shumë. Ka ndime me një masajsh. Me qa? Me një masajsh. Kur transmetohet kjo? Nuk e di, kjo direkt jemi live, po problemi është live. Live direkt? E, atërë... Jo, shushur, ju nuk... Beja, beja, beja. Qa ke në jam manet thuaje? Jo, e kom për kruja, grungë që më rejot më shpatën nga. Kamera gruja. E, kejnë të ka përru sot, është për herë të parë televizion. Për herë të parë kino? E, do të gjendë në punë. E, ishala, ime me këmë në barë, bëtë dhe, urime. Ma që u sëfarë vesh në këto të rritë, në këto rrimët e rritë, këto... Kejta ka ime në një është edhe një kejta që këndo? Eee... është dhe një kejta që këndo? Kejda? Kida. Kida. Kida, jo Kejda. Më njështë, unë nuk me këto rrimët e reja. Vashdoj t'jem ke rogo, kështu që... Kida do t'bate famshme. Po? Kër i thë... Pëmpyt që di për ne i kanktarët famshme, kështu ta... A njëm ne i kanktarët famshme, po përke i thë që ke fjallin më shemë. Këtë i di kanktarët famshme, tha stresin. Po. I duhe në stupë e lisonës. A që gjithë të nga shtinë shërë se s'ka, dhe më... Jo, s'ka! Shu që e kam mikë, në kuto, nuk e përqe muzikën, se e më kupto mu që e kam shumë mikë, atloj muzikë, atloj rrymë më sakë, se... A e pa i ka fansët e vetës, si... Fansët e vetës, si... Jo, më qëllë... S'ka shansës... Po jëmë për vetës, da t'indi e vogërës, da t'indi e vogërës... Jo, kërgat ke i da këtu, asë mund s'ki... Ti pyte a një banane, këngës i banane. Pa. E unë e kam bo, që që njëve dhe më të e. Ta një po më kujtoar se përshë. Pas ta kje faje që s'ke kënduar i pope, vela, kush ta ka faje? Pse s'këm ti në i qurë, në i tip repi, në i gjonë, me grush, me dvram, me drogë, me sakatime, me për të vimas shumë. A më rejë, po se jam një më artikulime në shvetë, në të vëllë, vëllë, vëllë. Po se do më fëtoshe, po të kishë. Se do fëtoshe, qa pap kjo më burë. Omoni, kam një pyrdje, një pyrdje sinqerisht që mund duke shumë e rëndësishme, po kalemi periudë të fështirë, që është kjo periuda që përmohë është një terror mediatike dhe shtetërorë dhe mjekësorë së bashku që është kjo pandeminja Covid. A mund të më thush ju këngëtarët si po jetoni, me shfarë, se unë di përve shtetë, unë nuk e di të mamë se me qa jetoni. Por shumë miq e shok kantar që njohë jetojnë duke të nduar në për lokale ose në për dasma. Të cilat sot janë të mbyllura me liqë. Koncertës ka,
daspa s'ka, zia fete s'ka, me qa... Vdijgjim për qa zia fete. Buft, buft me qa. Problemi është që në kohën se kam kulturën se duhet një inteligencë mendore shumë e lartë që të tre vetë e silgën Covidin. Dhe restoranët të rinë hapë tre vetë që bëjnë piano bar. Po pra. Ambutot, edhe këtë se kam kuptuar që pse mas orës 20 si lloj muzike, si live edhe në radio, edhe kështu në mos vjen Covidi nëpërmjet vaje. Po se keni dëgjuar juve që përhapet me muzikë me valë zanore? Në periudhë tiku me muzikë. Sidomos dhe kitare. Sa kam bërë? Jo. Ore sikur ky Covidi vjen vetëm dark. La minori, ëhë. Dhe la settima, qofse janë absolutisht janë përqyrë fantastik Covidi. Dhe janë edhe të denfre, shkaktojnë edhe efekt ansore. Nësi la minorin tje kombinon me re minor... E angre postaj. Barove. Kalove li në tubim direkt. Për problemi është... Jo, të pak në mje që vetë punësohemi vetë. Se nuk padëm dëmë shërblim, se nuk presim, sepse ka problemet më dhajë. Dhe është luks në mund që, si është dhe Gjermania për artistet, apo Amerika, apo dhe shumë, gjithë bota, si për ato që janë të liqen sumë dhe ato që këndonin në rrugë. U, dëmë shërblim, paga i luftës, për i thejmi, paga. Do më dhëmë, të pak të në legë ato që përpishim i gjenë vetë, ose më sakt, ka ato që kemi punuar gjithmonë, sepse në verë është, si thua, ajo paga jo në luftës. Sepse dimri djetë pasaj se si funksionon, sepse plajji është më tërheqjes për publikun, do më dhëmë, se sa Tirana. Tirana pasaj 6-7 klube, edhe në gjithë dhe në tjetër, dimri është i qikë më i vagat për ne. Unë nuk përja përmend dhe e mërë që nuk duesh, njëmi kioni, që punon në këshu në për piano bare, i bje tas tjeras vetë, non vetë, më merë një ditë në telefon dhe më thotë të lu dhe një smet. Am dihmon do të me këto partit që përfilojnë fushatat, që shkojt këndojnë në kund, se kemi njëllë në pik të halit. Në pik të halit dhe sinqerisht të bërra keq. Sidomos ato që e kanë ndërtu jetën me vetëm muzikën është... Që e kanë ndërtu jetën vetëm me muzikën. Si do jetojnë, si do hanë atë buken e përdiqme të lirë, të thjeshtë. Pëpse nuk kanë lek artistet e vasë, është një gjesë u tërë, nuk kanë lek të artistet e vasë. Ata tani në kërë ekrane, në përshu e me. Shiko, e di që këto muzikantët e lokaleve sa marim, e di që mund të punojnë 2 ditë një avë, dhe mund të marim 20.000 lek vjetra në ata? Qëmijët janë ndryshme, edhe pse... Qërë dhe mund të kjetë edhe 1 milion, 2 milion, po flasim për një kategori që jeton me këto piano baret, me këto... Po maksimumi ke 150 dhe mund të marrë një thjesht, një normal, ja 100.000 lek. Po marrë në 2 net. Po pastaj për 2 net, marrë 100.000 lek. Një person që po i bie më pak se një rok zyrtari. Një zyrtar e merr atë pagën e luftës, merr 3 muaj pagë. Po ky muzikanti si jeton? Është problem. Problem sidomos për njerëzit që e kanë ndërtu që nuk kanë një punë shteti edhe bën një dytë për shumë, siç mund të jem unë apo shumë të tjerë. Për tjerë pasaj që ka ndërtu mbi atë bazë, edhe i që ka çmimet larta, po themin, gjatë verës, që mund të marrë 1.500 euro apo 2.000 euro, varet se si, e këto e në pasaj preferenca të atyre që i marrë në për të performuar, edhe i pasaj se kam dëgjuar në përrite sociale që personaje që ne themi sa mirë, se vinë nga Amerika me 100.000 dolarë, po dhe mas të mujë është që atë punën atje dhe ku vje punë, ka në rritë në një krisë që është për ta besuar. Se shumë vetë thonë, më pëse po qajtë filani, po filani, kur me i dasë, po thejmë, se me di shka meri x lekë, po ja që lekët se mbajtë për të rrujtë. Me thonë jetonë e në tjetërë, në bënë videoklipe, investonë. Ashtu vërtet. Edhe ku vje puna. Si të mos për një femër, për shumë kite, në që se do këndo ndë, do të mendoj për videoklipin, për veshët që do të ndërojë në gjithë moment, këtë e po e që në kuris ti me ti me bi. Se dhe sa ishte e vogëli, mund t'i vishë e një fustan për festival Shkodrës, ku Shkodrë dhe e kujshë. Që se të shikë, që është rritë, do më thonë, gjohë videoklipi, x performance, me si e lëtu duhet me i bledi qka të resë, se nuk pranon të vima dhe të vjetërën, edhe të janë femrave dhe e kuptojnë. Kështu që është akome me vështirë për femrat që janë artiste, që janë këmëtare. Se ma shkollin i pa gjinëse dhe dile dhe maroj. Kjo më shqetësën pra, si ka mundësi që nuk është dhe një loj rrugdalit, një loj... Mërë, është e turpshme, po qofte dhe ate asistencen sociale skandaloze minimale që kemi. Të pakte në drejt autorit funksionote, ma e pakte. Të pakte në drejt autorit, është një loj
edhe është një lloj pagë jo lufte, mm-hmm. por një pagë merit, po themi. Qose i meritokraci, merito artistike. Meqense dolëm te kjo temë. E drejtë autorit, kam dashur gjithmonë ta di, ç'a përfitoni prej saj? Në momentin që televizionet paguajnë, ne përfitojmë X lekë në bazë të pikëve dhe edhe të veprave që ne kemi. Unë e di që janë ca shoqata që marrin lekë edhe nga lokalet. Po. Për të drejtën e autorit. Po nuk pagu privati televizionet fuqishme, si do paguaj ai privat? Ai sa se sa mund t'i marrësh? Po ta shpjegoj. Se nëse një lokali mund t'i marrësh Tazam 20-30.000 lekë. E kanë tarifë stabile. 100.000 lokale, 50.000 lokale që t'japin 20.000 lekë vjetra. Mhm. Kur shkon tek një televizion që kërkon të drejtën e autorit, ti kërkon shuma që thynë mesat televizionit. Por, unë jam totalisht dakord, nëse televizioni transmeton në këngët tuaja, mm-hmm. pa drejtën tonë, pa lejën tonë, dhe duhet të paguaj drejtën e autorit. Kosova e ka zgjidhur mirë këtë punë. Si? Kanë bërë një tarifë fikse që edhe televizionet mos vriten. Po më falë një sekundë, po një televizion që nuk transmeton muzikë, pse duhet të... Atëherë gjithë televizionet mos transmetonin muzikë, i bie që artistët mos merren më tani. Ai thotë nuk e jap muzikën të hadhe në radio, prandaj bota ka një ligj të veçantë që 70% ka muzikë vendose, shkon në Greqi, vetëm buzdhuqës. Dhe 30% një kës televizion apo po radio me taksa që i kripin kokën, do të thotë që i bie më mirë me pagu, më mirë me pagu për muzikën shqiptare X lek. Sa zhvena do bin dakord se sa të maj muzikë thuaj. Kështu që edhe kështu kemi një kultivim të artit shqiptar. Do mendoj unë do sillte do ta ngasmote valla se në momentin që ti merr diçka nga ajo vepra jote, ajo ti për shkakun ditë që un kam 183 vepra. Për shkakun vetëm për bananën që u transmetova 2 vjet atëherë mora 15.000 lekë vjetra. Nga në shtatë rreth pas ishte i drejtë autorit në atë kohë. Ai e kishte. Pastaj ne ka rrjedhur në duart të ndryshme të drejtë autorit. Dhe lekët nuk e di se ku rrjedhnin prap gjithmonë me rrjedhje. Më kupton? Dhe më në fund pasaj kur u bë ky organizimi me ton dedën pasaj që ne filluam të merrnim diçka domethënë. Nuk është jam i kënaq, po diçka sa pa gjë domethënë. Ka edhe diçka. Kush merr nga autorët? Kush i klasifikon autorët? Është një pikë, është me pikë. Është një sistem që është marrë nga Europa. Po flas çam kanë sqaruar mua, po sqaroj edhe ti. Po. Është një sistem evropian. Dhe është sistem pikëzimi, do më thënë, qofë se po themi, 1.000 lekë është organizacione, teksti 1.500, në të tash, këto shumë fishohen për veprat që ke, në këto, dhe pasaj bëhet një shpëndarje, që prapë nuk është e drejtë, sepse të dalë aty ku e qonë gjuhën ti, kje dhëmbi heqër, dhëmbi heqër është që bota ka një aparatur, që të matë sa erë doli, më ndike i smeti, këtë e tjetë, dhe nuk ke pse ta carosh, sa artisti më dhije, sa si e, ke i e transmetu kaq, urdhëro X lek. Si që ka United States, tjetë tjetë, po. Gjithë që kam, edhe nuk ke, edhe, kjo për në base do shty, se përsa ti do shofër që do dalin artist që do thushti, unë jam bëj muzikën time, a i nuk është gjë, po atë do populli. Po, aty do shofër që do nga smosh në krim të ri që, po edhe ka të dome dhe vetë, se o do zbrej se shtu pas e kej. Ke këto versionet e që ti bëllqej bëllqej, ose do mash të urin rrëtë, do mash të silek. Atëherë ka diçka. Që të ndodhë kjo, që për mua shumë e sartë, kjo me matje, i bie që artistët, kjo shoqatë, që mbledh gjithë këto lekë, të investoj të këto aparatura, bëni shumë, sa do që të bëjnë, ishe shumë e shtarë, t'ja instaloj, po, vetëm atjerë, do të ketë, kjo gada, jo, po, për gjithë të vitën, falismet, për gjithë të vitën, sa e në marrë lekë, shumë më marrë, nga të, duhet ishe bëjë tre herë, atjerë pra, atë po, sepse ka ra në disa duar e drejtorit, deri me Ismeti, bën ato bandën e vetë, në Thonjza, në këto, bordin më sakë, jo bandën, po bordin. Dajnë ato lekë, vjen diku shtetër, shajnë këto që ishin, si e kanë gjohë këto, dhe po të them vetëm me këto që bëri, dhe që jo se duhet bëj fresk këtyne që janë tani, kemi morë, nuk jam i knaqë, sepse mendojnë që meritojnë shumë të tjerë, edhe më të vjetër se unë të kejtë papingje, ke mm-hmm. gjigant të tjerë të letrave e kompozitorë që janë shumë e shumë se sa unë, se tjetër tjetëri. Dhe po, nga mos pasja themi që mirë dhe kaqë. Por e drejta do tjetë kjo këtu. Që... E drejta si pas me e të është një aparatur që adi pse jemi ne që ja kemi kërku policëve gjo për shpejtësi, okej, okay, vla më thuj sa shpejtisha. Dhe policia është detyru ka vu radarin,
të filmon, të thotë, urë në vla, ke qenë me 127 në orë, dhe të pagur gjobën për këte që ke qenë, okej? Okay? Atere nëse ja kërkojmë policisë këte, këta duhet ja kërkojmë edhe shëqatës drejtave të autorit, që do të thotë, do vinë esë të zjarë televizion, dhe do të thotë, Ismet Drishti, ti ke shfrytzu të drejta autorit x minuta, unë kam të drejti dhe më i dashur, unë s'kam transmitu asë një minutë këngë. Nëse kam transmitu 7 këngë, i kam e kontrata individuale me artistën. Nësa, kësi që bëndë e top 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dhe nuk të deterohem po, asë edhe kjo, se. Edhe kjo është zgjidhje. Në momentin që merë Mountain Studio, unë firmos për ato dy verba që do të transmitosh tani, bravo. Që nuk ke drejt, do më dhe në të paguash këtë drejt autorit. Edhe kjo është një zgjidhje, e kam bëndë televizion e tjera me po. Unë kam gjithë një zgjidhje tjetër si televizion. Do të transmitosh të unë? Po. Më jep një shkresë që s'kam asnjë detyrim. Nësak, po. U transmetove. Po. Atëherë do të ngrish dhe ti shikueshmërinë që të më tundosh mua që të jap veprën pa lekë. Absolutisht, po. Kështu që jemi në garë që të gjithë. Absolutisht. Unë që kemi suksesin ti të më marrësh intervistë. Ka domosdoshmëri ata para turën që më thotë mua ti e ke transmetuar këtë? Po mirë. Po sigurt bëjmë një propozim, për shkakun Ismet. E zem sikur të gjithë televizionet në Shqipëri, po flas edhe lokale të gjithë. Të bindë akord siç që një sistem në 90 e sanë, që gjithë kioskat jepin një kafe për artistët. Okej. Okay. Ndip një kafe ndip. Po jo, s'bëhet dot për televizionet. Po ta themon se po themi një tarif X, e zem se do paguash dritat. Jo, nuk po themi, ishte një tarif. Ta themon se pse? Në vit po flasoj një muaj se dritat në muaj janë shumë. Ja ta tregoj se pse nuk jam dakord me këtë ide. Se po flasim si artist, po, shumë miq koleg, dhe unë jo tash ti po flet si pronar, nuk po flet si artist. Po flasim pronar televizioni që më çonin interesin. Kështu që mos nga smo. Jo, unë jam ai artist dhe patjetër, në këtë moment ti po je pronar. Në këtë moment jam rastin e pronar televizionit, do të them pse s'jam dakord. Nuk jam dakord sepse ti përmend një televizion Top Channel, unë po përmend Top Channel, Klan, Vision Plus, marrin reklama nga shteti sa të dush. Unë marr me 3 reklama 3 miqve të cilët më japin mua duke i bën shërbim jashtëzakonisht shumë herë më tepër se sa televizionet e tjera. Po, dhe tarifën edhe ke shumë të vogël. Dhe ke si kafe. Tarifë, raport me top, jo, që ka gjithë se bën dot. Unë them sikur të kishte halla. Okej. Okay. Sikur të ishte halla, atëherë do ishte më mirë, apo jo? Atëherë po ta tregoj unë. E vetë një mënyrë zgjidhje është kjo. Sa janë inkasot hyrjet e Top Channel-it? Në reklama po flet. Absolutisht. Për mbash përqindjen. Në reklama. Janë 5 milion euro. Shalas për meshane të topit. Po më letëm, po ja fusim kotë, se të janë shifra kotë. 5 milion euro. Dakor? Sa janë të zjarit? Janë 10.000 euro. Si do e ndash? Sa do e veshtari? E vendot mënyrë proporcionale? Sta pranon Top Channel për gjallë të mënyrë proporcionale me aksa reklam merë të dhe dhe të autorit. E pranon që s'ke nuk e dhe që s'ke s'ka kusht të bëjtë për. Në mënyrë proporcionale, normalisht të ardhurë. Normalisht, sepse si të ardhurë. Po patjetër, si do paguaj ti 5 milion sa të paguaj si televizion apo kanal me tjetër? Paguaj ti me 5 milion nuk marr rrogat e gjithë punëtorëve. Do më paguash kaq avash, po ku ti marron që ti paguaj? Atëherë zgjedh një mënyrë tjetër, nuk transmetoj muzikë. Me sa? Fare. Absolutisht. Edhe kjo po do ishte ndom do të kuj, të artistave? Të artistave një të dëgjuesi që kanë qejf që mos tregohet vetëm për saletën e televizionit zjarr, po themi, kot po e fus kot. Është sakt, është sakt. Ato bë, sa të kenë ulur shtrimin. Unë e kam gënësi që të kem këtë ty për shkak. Dhe më thotë Ismet ke drejtën e transmetimit gjithë këngëve të mia. Thot Buja Çamili ke drejtën e transmetimit gjithë këngëve të mia. Po, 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 është Ismeti, po ti sigurisht tjetër nuk e bën. Po, ka përshtymin. Absolutisht, nuk e di. Nuk marr përsi për të jo, megjithë respektin për televizionin, domon edhe ti shfrytëzon mundësinë që ke, miqësinë që ke me artistët. Shiko, po përmend dhe po e falenderoj një muzikant të vjetër shkodran, Bert Naraçin. Besoj se e njeh Bertin, me një grup të tij në Shkodër shumë simpatik. Shumë simpatik, vërtet. Që po këndojnë ca këngë, kishte nxjerr ca videoklipe fantastike të thjeshta me atë finesën e Shkodrës që vetëm Shkodra mund ta ketë. Sa, kështu vërtet. Edhe e marr telefon Berti, ke hudhë në YouTube tre këngë. A do të kishe dëshirë që unë të ti transmitoj atë televizioni im? Pa tjetër i s'me të mu, pa mu s'më ka bakur shë telefon për këte punë. I thash, unë nuk transmitoj asë njeri, pa i marrë leje. Nuk kam për atyne. A man, mu në thamë, më qëndit edhe. Po pa tjetër, më sa herë të dush, dhe kur të dush. Po mu mi transmitoj në gjithë, po asë më pysin. Asim. Po kjo është gabim. Ai po do mund, megjithëse këtu çat huosun gjyqja, më kosni. Si ja zgjidh legët në përgjigje dhe smes. Po, dalim, kjo është një hall shumë i madh drejt autorit.
Por mund prap duhet jemi këtu ne për shembull që merrim me Martin skenik dhe filmin, televizionin, kemi probleme shumë të ndaja si ju. Për shembull unë s'kam veprat e mia. Po pse s'i bën televizioni tjetër? Po pse s'e mas stiap thot kam pagu rrog. Po i tham fal s'ke pas kontratë me mua. Dhe me liq mas 3 vitesh kur nuk ke kontratë gjithë vepra i kalon autorit. Me gjithë me një avokatin më dobët që sa kam marrë nga. Fare, se të bëhet fjalë për televizion të madh që të zvarriti 100 vjet në gjyqje që pagun edhe na, për kjo, sa të dush ti edhe të sistemi. Ti sistemi i që është diçka publike që dihet për shkakun kamerat e fshehta dihet kush i ka bërë. Ka bërë smë drishti. Po po thjesht. Ë? Po. Okej, okay, është vepra e edhe. E të kam paguar thot me rrok. Po mirë, më jepi kontratë që për sa vjet i ke pas drejtat. S'ka. Nuk ka. Në sa. Dhe s'ti jep dhe unë s'kam është si një shkrimtar mos ketë në shtëpi librin që ka shkruar. Shu, po. A ke shkrimin? Në shtëpi për më ia tregu fëmijëve, nuk po themi për me shfrytzu, se më takon fëmë thonit. Po, unë përshumë firmon sa ke disa pjesë marrë e ke Top Festi, edhe vonë u zilë kjo më bet, transmetonin video, edhe në momentin që x këngë që ato e kishin të e transmetonin, po. Unë të shumë e bo video, ndalohet nga drejta autorit, po. Nga kjo arkiva Shqip, po. I mera në telefon, po, që ne edhe, sepse unë, se kam falë vepër, mi kemi firmon sa aty që për këtë nuk të ke për të pagu lekë, se për pjesë marrë, po. Ato që diskutum. Por tha kemi bërë një kontratë, thash, që ju sugjeto e kontratë se s'ma domena se unë i lexoj se i kemi hëngër nga 2-3. Po unë po tani kam hëngër me video. Edhe thoshte që sipas kontratës aty në ishte që edhe kur unë bëja videoklipin, të drejtat i kishin ato. Po më valla se mirë çmime gjë s'kena marr dhe konkurrojsha me ca rrumpallone ke prasysh çdo grup lagjin zorin nga Jerepist, Jeshil Dvert kuq. Edhe nuk di se na tret, e ke prasysh se më rrete Ismeti, hajde se kështu kështu. S'kishim dhe mosh më më rrejt, kebë? Edhe ku vepunë atë shirë, edhe vepër time më thunë? Mon, jemi bërës tjetër. Nuk e bajmë do më. Unë se kam vepër time dhe në të shkoj e kërkoj vepër time, më thot e ke 180 euro minutin. Minutin. Në një kohë gjaj televizion. Dhe rekojnë ke vepër cilësore, a? Pa, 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 nuk kam vepër ne. Kur ka drejtë sa autori që është me vërtet e pa zgjidhur me ligj. Asi asnjë kam. Nuk ka diçka. Mund unë do të jap edhe gjithë shqiptarëve ku i intereson. Problemet e artit në Shqipëri s'kan për të zgjidhur kurrë. Sa që në zhjith punët e të pronave? Kur nuk u zhjithën me një kryeministër që ka maru Akademinë e Arteve... E, un, e tha këtu unë stajër. Probleme të artit... Këtu me te që kanë punën, ola. Ola, unë stajër. Po më ndrejë. Kur nuk u zhjithën me një kolegë që ka maru Akademinë e Arteve, probleme të artit në Shqipëri nuk kanë për të zhjithë kur. Dhe kja është fatkesi e madhe për artista. Për gjithë ne që kemi vendosë, me tur këtë vend me këtë pasioni që ke këtu, a i ta ha shpirtin. Po ta ha shpirtin. Po hipa, ne po vazhdo, se me qene kështë ta me ko. Tash i do ishte hidraulik, do ishte tulla gjithë. Ke kolaj ti ka sureli, vlale, thoi. Ti ka sureli e ke kolaj. Unë bëjmë artist kur të dua, që në njësërë. Qartë, po qartë. I shkële troket e kom shumë. Ismajri, disha po knajë në qështë, se më thodi me shokje, mos shko ke Ismeti, se do flasë shkunde qeverisë, bam, bum, do t'i që i prepunë dhe gru që co, ky foli, unë një. Ja, kida ashtu. A, për që të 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 Po se Spanja dy titull aty ke brazysh ke edhe zbërtheu Ismeti gjithnori zbërtheu kë. Nga mos shko do të bën. Jo me Gruzin në demokraci çfarë. Po çfarë kanë? Ja këtu un. Sa shko edhe vetë skom. Edhe kam qenë stoik. Jo ke flas vetë. Ja kjo do të mos nga ato. Vërtet në demokraci. Kështu që mos nga ato. Sa i thon demokraci. Se si na vetë gjatë na shkurtë. Mos alu më se. Tash Nikita, ka dëshirë që të bëhet e famshme. Keta na tregoj ç'a bën rinia sot për të bërë të famshëm. Ti duhet ta dish, mami jashtë. Keta, më ç'a është marrë më parë? Balerin? Ja, do na tregoj më. Ja. Je palestrom atë. Ja. Është gjenetike. A ka vënë zotin ti? Jo vetëm që akuzojnë edhe që është e bame, po i ka të veta me ç'a tha të gjitha. Ajo është. Faleminderit për atë. Absolut i lart, aty i lart. Po thoje prapë për rinin e sotme, për pjesën e famshme. Po, ç'a bën për të bërë të famshëm? Gjithçka. Shiro, gjithçka është fjalë e madhe. Gjithçka, femrat e sotme duke filluar që te pjesa e veshjes. Aha. Te pjesa e kërcimit, domethënë lidhin çdo gjë me Instagramin. Pra sot njerëzit jetojnë për Instagram. Po, vetëm për Instagram. Nga ajo rinin që njeh ti. Sa përqind
ose ndër 10 vet, sa nga ata mund ta kenë lexuar në libër? Mos të them fare, asnjë nga ata. Tamam. Rije Ismet, rije, mos pyet shumë, po hap Instagram dhe ti që ti jesh si gjithë. Ti mendon që edhe në botë është kjo situatë, domethënë, se edhe në botë shumë ke Instagrami me shumica që janë artistë që janë duke filluar artistë të muzikës moderne, Instagram e përdorin. Ti do thotë ditë vjen hap se përdorin edhe librin. Se kjo është atëherë është problem mbarë botror, nuk është vetëm vjen gjithçka ke, don gjithçka sanduiç, kam përshtypjen. Duhet filluar që nga këngët. Duhet që nga humori, duhet gjithçka e sanduiç, njerëzit duan ta thithin çdo gjë dhe të vazhdojnë se kanë shumë probleme këtu nalle. Sa të rrit çka dash me thon ai me kitare, jo po sa sy ky variacioni burr, s'ka mos variacion asgjë. Tash e duan dapë dup dapë dup. Do thon ti thu që Makno Flerin se dëgjon kush mo? Jo, ai do një gjë ose se ka sa burrat më shumë. Ka sa më bëhet asi punë imi që do tani gjë patjetër, atë se e ke kemi kështu shpirtërore. Por në përgjithësi, domethënë është një brez për shembull. Po e kupton që ky brez nuk njeh ty. Nuk njeh më. Nuk njeh brez atë që ne. Dëgjoj më. Dëgjoj më. Nuk brezat evoluojnë. Që të na njohin do të më bëhen me shpigje kështu gjigande. Ose do të më vranë anjonin? Jo, do të dalin sa ka. Jo, ashtu të dalin direkt. Po po direkt. Se delgë. Do të më dalin Instagram. Po në Instagram pse? Do të bëj diçka në Instagram. Si në Instagram? Ka, shiko. Me ta thënë drejtën, ja. Mes në shkën dhe buzën, me i bëgjën. Jo, pa buzën nuk bëj foto. Edhe me shoqë që është, ba e kli e foto, është tonë, ta mos shatë keshën, ta analenta, aventeca, dhe. Dhe unë në Instagram tim mund të kemë total një 10 fotografia, të shësa vite, s'ka më shumë. Janë ja i 1600 vetë që njekin, po si qa njekin, su se dhe zion. Unë edhe 6 muja të në im, kot ku ka njerëz që e shohin nëpërmjet, do unë ti e shohim si diçka kështu bajad ose duket më shumë Facebooku, më duket më interaktiv Facebooku, aty lexon, komunikon, debaton. Ka gjë ke TikTokun tani më mirë akoma. Sa vine më mirë bën. Ç'a bën ky TikToku? Lasin njerëzit me vete. Ose të vizi vetëm buzët. Edhe kërcime. Ka dhe kërcime. Ja, tuerku, ma trego pak këtë tuerku, qa? Pjesa e tuerkut është pjesa e vajzave që lëvizin pjesën e mbrapë në të vitave. Ke bërë dojnë e tuerk? Ja. S'ke bërë? Nëse të rivalizot në njëra me tuerk, të më thanë nuk i përgjigjesh. Më sfidon. Të sfidon. Nuk është pjesë e imja. Ti e di që është tuerku, e? Jo. Asti? Këtë pjesën e brande nuk e di. Ja, që ose bëtë fjallë vetëm për pjesën e brande. Po. TikTok, u teke TikTok u ka marësin. Në. Më qënë, se TikTok që në Facebook. Atë janë pamin, që zgërcime, që gjërë. Janë të gatshme gocat e sot me të rejat, bëjnë tuerk në blok. Pa problem? Pa. Ta është t'i spiku ja pak tuerku në tamam pjesë. Ma fjesht që ta kuptojnë mundi, se ashtu si që ata nuk e kuptojnë. Është, po, vetëm pjesa e viteve mbrapa. Që i tundin këto, e hapen e... E kam bave këtë saro. Sfidojnë njëra tjetërën me tundje... Po së gjë e rega? Po ja, ka të qka kja se t'lutem shumë. Kësa i thojnë fikë që pura të bëdhë. Nërështë nuk e rinë majat. Jo, do sugjeruar ati Elon Musk ta shfrytëzoj për kështu për të prodhuar energjia. Dgjoj, po ta thuaj unë që puna do në fakultetin gjithë, nuk do të shkonte, nuk e di pse rrin atë. Po le të them dgjoj. Unë me çikisha kit. Ke dëm këtu do unë përdora fjalën vithe ky ra direkt mistri vllai llaç aty dha se e mbyllë ky. Jo, jo. Mundi unë nuk abuzoj me te. Unë them vendin e duhur, kohën e duhur. Patjetër, po shkon më, nuk po them që të shkon, se mund ta thuash edhe unë, do të bëj ky çfarë vllai, ishte mirë te ku. Të lutem. E në që kjo loj pandemije do vazhdoj edhe një ajë vit. Qa të do dhe kolegë tonë me shokë miqë tonë? Sinqerisht. A kjo pjede pa vendis, me në farë që në rrë, për është pjede pa vend. Jo. E tha ministrja vetë. Ha? Po të meren e me punë të tjera. Si ta me në lashme. Që e në nërtime, e? E. Për e nërtime. Po ka se këtoni nërtimi të vendit. Kjo zëndi që dira, edhe me forta, në momentin që ministra, sepse gratë gjithmonë duhet të punojnë burrat. Sa më duket se anë nga 90-ta ti ke marrë për hidraulik. Po si tretën ke tretën. Ta pa ia shfidhësh. Ma bie çka kitare. Dumi raj shik thash. Si më i thash po do më thë prap datë sa në kod zeheti thash. Sepse madje shiko për hidraulik tash ti do të ketë goxha punë. Sepse po bën të shtëpia të reja të tërmetit.
janë duhet të jenë mbarim me sipër se erdhi sa e ka thënë depër dhjetor 6 muaj kam nit. Ë? Hidraulik, se si aprishtë do t'i mendi. Gjithë dy në ambasadë, në një në... Hidraulik! Ba, hidraulik, gjesh mund, kom një tekstil. Ishe 88-a. Për hidraulik? 89, dhe era ndryshimeve. Yri ozë rëshoti, 90% që, aaa, sa me fat, jam i dhështi me, dhe im shifte me i nalë, rëmë t'liu, se do të leke për kishmira, dhe ke pas... Unë i kësha meni nge gitara. Monti, në plan dhe një gjatë re? Unë fatikisht, doja të prezentuje një klip që unë kam bo 2014, po se kam bo promo. Kjo së shmo Tirana ime. Pa qytetin ti më shi, ishi i lezeqëm. Edhe po ta shofësh, në fund fare, mbas shumë ankesa që i kanë një dorë Tiranë, sa që i kam gjetur në ty, del një kineske me dresa, thotë kjo është Tirana ime, dhe ludhe sytë që i shkete si kështë i kjetë. Pa, kja është, shiko, kjo realiteti shqiptarë. Po nuk, unë i kam i do më një defekt vogël. I vej me pasonit diçka, në momentin që ja realizoj, të regoj Ismet dhe tre vete tjerë, dhe kjo bota për mu, dhe maroj, dhe jetë shumë. Në që se ke YouTube dhe na blokon, nuk ta transmitojmë do. Si të blokoj? S'kam se blokoj se nuk i mbron njëri verbat. Si mbron njëri këtë momentu, më kupton? E hoqa nga arkiva sepse për një vit me $30. 173 vepra unë me $30. Për një vit. Për një vit, kjo që s'jam vetë. Në arkiva, pa shiko, varet në shkushme. Si kushme, po të meshen, lemrova gjithë kushme të shkete nga Amerika, Klikoni, bam, bam, bam. U bon gjak gjisim me $30. Jo më shumë. Jo më shumë. Atje... Mund të vendosim klipin të plot? Po, më po. Ate, krisin të motra vlezër është fakt, kur një këngëtar të sjell klipin e plot dhe thot mund ta transmetosh. Por e parë po i bëjmë promo këtu. Promo këtu. Ajo mund të jetë pa në YouTube, po promo në televizion ti e për atë. Promo në televizion. Tirana, ti ishe i pop. Kjo s'pa qytetin tim. Pa qytetin tim. Urdhëro? Ti ishe i pop, më mirë do ishte them. E prapë i popi. Prap. Në çao se ti s'era me Cowboys. Tirana, pa qytetin tim. Pa qytetin tim. Pa qytetin tim. E ta ndjej. Në këtë qytet, vetëm të huaj e ndjej. Vetëm kujti me stresin ti me largohen. Një i pastre, andrën ti me shkënjen. Njësë i lodhur të shporimi rofen. Njërës jo vim, njërës jo shkojnë pa vizion. Indiferent këtë qytet. Jo nuk mu të pranoj, dhe pse nuk mu të ndryshoj. Ora e vale e qytetit mozion. Nuk është ajo që kërkojmë. Mes rrugësh pa krye. Jo si besoj syve. Mes njëzve nga truar. Adrese mohuar. Lago, kjo së më tirona ime. Diku një rrug bashk me kujtime në baron. Dërtim pale identitetin kërkoj. Jo i panjor, më trekon se nga jam. Ri e dëgjoj dhe haroj se kush jam. Dhe qesh me vete, kulërisi i mal. As jo nuk është si më pal. Jo nuk mund të pranoj, dhe pse nuk mund të ndryshoj. Ora e vale e qytetit mozion. Rrugësh pa krye. Jo si besoj syve. Mes njëzve nga truar. Adrese mohuar. Lago, ku shkoj Tirana ime? Jo nuk mu t'a pranoj. Dhe pse nuk mu t'a ndryshoj. Ora e vale e qytetit mozion. Jo nuk mu t'a besoj. Qyteti kdes në shto por. Nuk është ajo që kërkojm. Ta pranoj, dhe pse nuk mu ta ndryshoj. Ora
Kjo s'o më Tirana ime. Kush është Tirana ime? Kjo nuk është më Tirana ime. Kjo s'o më Tirana ime. Kjo s'është më Tirana ime. Kjo është Tirana ime. E me gjitha të plako. Kjo është Tirana ime. Po qiu? Kjo nuk është marrë Tirana ime. Dëgjoj, dëgjoj. Se me gjithë se unë kam marrë për të banun Tiran. Ti e ke njofë Tiranë dhe më për para. Unë kam marrë fmi në Tiran, jam rritë në Tiran, kam marrë, kam qenë student në Tiran. Unë kam Tiran pak të 20 vjetë që Tiran është e imja. Tani është bërë mirë, se atje dhe klipi si se tani është bërë mirë. Por një gjë është e vërtet të kjo kam. Tirana është ati kinezit, e ati sirianit, edhe një 10 oligarkëve ku asnjëri nuk është në Tirana. Gruaj mylla veshët, s'kam fol gjë prapë fakë. Tu më mande gruzën atë, jam rregull. Ti bëj çfarë dush atë. Tashmë Tirana, fal një sekond. Të bëj një pyetje si Tiranës. A të përfaqësojmë ty ngjyrat zyrtare të Tiranës? Du përgjigjet sinqert. E ke parasysh sa kam fjalën për gjyrat zyrtare që ka dhënë jo, ato shtap mendën dorit. Pe pe pe. Që ka dhënë kjo motra eri, ato ngjyrat si Ylbert i Tiranës, logoja e Tiranës, atë përfaqësojnë ty ngjyrat e qytetit të Tiranës. Por të dizi me grunën. Mirë ka bo. Shaflet, unë jam dakord për diçka. Beni s'më për tes. Beni është kryetari i shoqatës Tirana. Bentafaj. E përshëndesim se e kemi mik. Po s'to ti janë Tiranë si shoqat. Shoqata Çamëria, shoqata Laboria, Tiranë si shoqat. Më thaj shkëti si t'ja vej, po vjen vetë si dur, vjen shoqata. Është një vllaznia. Ai jemi mu. Po jo shoqata. E përshëndesim Benin, ja kam thonë në Facebook, ku që zënë gjot. Po shoqat. Duhet të jetë shoqni e vllazni. Edhe kur del, po shumë nuk e pse thotë Tirana. Tirana vallahi shargon, po si shtu e ndryshoti. Po Skodra, si shumë ndisho, po se e kem fal, po e fus kot. Apo ke ide ose po se cili ka është mos Tirana jote, sepse Tiranën e çdo jargon ona e thot vetëm Gimi Sanias. Teta, teta eri. Do prap që më bë. Jo, as nuk jone. Çka ke më? Jo, nuk ti e thoj, s'do gjë. O, po ti kishte thon vetes tash në fund, mos i bani disa vite Tiranës zdromsa, kishte thon zdromsa edhe. Zdromsi Tiranës. Ky është zdromsi i Tiranës. Ai sot Tirana. Po ne edhe kur ai tjetri nga grua apo pushon. Po jo, më jo se po ka po kam i hallat më më të moll. A keni ne vend këtu elektricist këtu, i tërheq kablo, do të thosë me një gabon në vigu, po çike vrap. Po rrok lir do zu. Më lihesh më në klub. Shiko, po edhe këtu, po edhe këtu, do bësh një emision tani me shok tuaj muzikanta këtu. Po, e kam bëll atje, kështu që në rregull, i ke gab. E shiko, e shiko, e shiko. Ka zgjidhje gjithmonë. Ka zgjidhje. Ka zgjidhje. Çfarë do të bëjmë pa përdjera zgjidhje? Po zgjidhje. Çfarë do të bëjmë pa pandemisë? Do ta bësh emisionin para orës 8, që të jemi qartë. Po se zgjidhet gjithmonë pas orës 8. Se marr vonë. Atë. Çfarë zgjidhje do gjejmë për kolegët tonë nëse pandemia zgjat një vit? Pyetja e fundit. Atëre, parashikimet mund të jenë kështu. Atë cepin atje ku shet lule 1, afër TFSH-s e kam zonën. Okej. Se ditën lejohet me punë. Nuk e di sa ndajova çka ka zgjidhur ti ke thaka, apo ti ti e di. Jo, nuk ka zgjidhur. Do ndajm sa vende që në rrugëve. Po inshallah nuk po zgjat më kë pandemia më ti na epi çik na rre çik. Jo, vetëm i vit. Na rre çik apo i vit, nuk zgjat më shumë. Falenderoj Mont Bancakun që ishte këtu. Kënaqësi. Falenderoj që e bëre këtu promovimin e Kramistanë. Faleminderit. Fantastike. Un falenderoj sponsorin ton Vodafone.com. Shkputëri për 30 sekonda publicitet dhe e rikthehemi aty ku e lëmë. Përshëndetje.